children. Let's start the English language. I'm teacher Albenita, and today we are going to talk about senses and feelings. Përshëndetje fëmijë. Të fillojmë orën e gjuhës angleze. Unë jam mësuesja Albenita dhe sot do të flasim për shqisat dhe ndjenjat. Materials needed for this lesson are a notebook, a pencil, and a rubber. Materialet që na nevojitëm për këtë orë mësimore janë një fletore, një laps dhe një gomë. Five senses. Pes shqisat. As you can see, we have five senses. Ashtu siç po e shihni, ne kemi pes shqisa. Sense of touch, shqisën e prekjes. Sense of smell, shqisën e nuhatjes. Sense of sight, shqisën e shikimit. Sense of taste, shqisën e shijes. And sense of hear, shqisën e dëgjimit. Let's repeat them together. Sense of touch, ti përsërisim bashk. Sense of touch, sense of smell, sense of sight, sense of taste, and sense of hear. Now let's talk about sense of sight and smell. Le të flasim për shqisën e shikimit dhe shqisën e nuhatjes. What are these? These are the eyes. Your eyes help you see things. Këta janë sytë. Sytë tu ndihmojnë që të shohin gjërat. This is your nose. Kjo është hunda juaj. It helps you smell different things. Ju ndihmon që të ndjeni era të ndryshme. Sense of hear, touch and taste. Shqisa e dëgjimit, e prekjes dhe e shijes. These are the ears. They help you hear. Këta janë veshët. Ata ju ndihmojnë juve që të ndëgjoni. This is your skin. It helps you touch and feel things. Kjo është lëkura juaj. Ju ndihmon që të prekni dhe të ndjeni gjërat. This is your tongue. It helps you taste different kinds of food. Kjo është gjuha juaj. Ju ndihmon që të shijoni ushqime të ndryshme. Now, let's read and match. Të lexojmë dhe të lidhim. What do you think? Which sense is the first one? Çfarë mendoni? Cila shqisë është e para? Yes, it's the sense of sight. Po, është shqisa e shikimit. How about the second one? Yes, it's the sense of touch. Po, është shqisa e të prekurit. Now we have sense of smell, sense of taste, and sense of hear. Great. Now, let's talk a bit about feeling. Të flasim pak për ndjenjat. Could you tell me, how are you feeling today? A mund më tregoni si po ndjeheni sot? Are you feeling happy? A po ndjeheni I lumtur? Are you feeling sad? A po ndjeheni I pikluar? Are you feeling angry? A po ndjeheni nervozuar? Are you feeling thirsty? A po ndjeheni I etur? Are you feeling hungry? Apo ndjeheni I uritur? Are you feeling scared? Apo ndjeheni I frikësuar? So these are the feelings. So we have learned happy, sad, thirsty, hungry, scared, and angry. Now let's find and circle the words. Ti gjejmë dhe ti rrëthojmë fjalët që ti mësua. Let's start. Here we have angry. Here it is hungry. Thirsty. Scared. Sad. Happy.
So these were all the feelings that we learned today. Now let's listen and act the song. Now, these are the new words that we have learned today. Këto janë fjalët e reja cilat i kemi mësuar sot. Senses, shqisat, touch, prek ose prekje, hear, dëgjoj, sight, shikim, taste, shije, smell, air, eyes, syt, nose, hunda, tongue, gjuha, ears, veshët, skin, lëkura, happy, i apo e lumtur, sad, i apo e pikluar, angry, i apo e zemëruar, scared, i apo e frikësuar, thirsty, i apo e etur, hungry, i e uritur. Dear children, thank you for your attention and see you next time. Të dashur fëmijë, faleminderit për vëmendjen dhe shihemi orën tjetër.